Jemi krenar, por e dim që duhet punojmë akoma më shumë. Me ide të reja, duhet jemi të kujdesshëm, duhet jemi të thjeshtë dhe duhet punojmë me shumë integritet. Kemi shumë sfida përpara dhe ne nuk duhet neglizhojmë. Në Shqipëri ka më shumë se 70 vite që fillet për Perëndinë shqiptare. Bëhen fjalime të bukura, bëhen premtime, por rezultojnë shpeshherë se janë thjesht premtime bosh dhe të pavlera. Sot është momenti që në këtë kuvend kombëtar, të forcës më të madhe opozitare në vend të hidhen themelet të reja. Të ndërmerret një nisëm me re, me ide të reja, që sjellin vërtet ndryshim dhe zhvillim për rinin shqiptare. Në këtë mënyrë kjo rini nuk do të degdiset më rrugëve të Europës. Kërkesat tona janë të qarta. Të bëhet reformimi Partisë Demokratike ku të shkarkohen të gjitha strukturat e Partisë Demokratike, përfshirë kryetari, të shkarkohen të gjithë strukturat e FRPD, përfshirë mua dhe gjithë drejtuesit e tjerë, të organizohen zgjedhjet të reja. Për çdo strukturë, si pas parimit, një antar, një vot, letë vendosi baza se ku është duhet drejtoj. Ata që nuk duhet drejtojnë, do vendosi pra baza. Të ngrihet një këshill të urtish, njerëzit më të urtër, të urtë që ka Partia Demokratike, dhe këta të urtë të bëjnë përditësimin e parimeve dhe ideve që ka kjo forcë politike. Këto barine të jenë themelat tona ideologjike, të denja për shekullin 21, gjithmonë duke mos harruar traditën tonë antikomuniste. Duhet ta pranojmë, jemi pak mbrapa, në për protesta dy thirrje kryesore kemi, poshtë komunizmi dhe Rama Ik, janë thirrje shumë të drejta, por ne duhet prodhojmë thirrje të tjera akoma më moderne dhe që i përshtaten më shumë elektoratit dhe që ngjisin akoma më shumë të ky elektorat. Së treti, duhet të rritet kuota e përfaqësimit të rinjve në strukturat e partisë, në kryesinë e degëve, në këshilla bashkiak, në listat deputetësh, në këshillë kombëtar. Duhet ta pranojmë 5% përfaqësim për FRPD në këshillin kombëtar, nuk është jo përfaqësim, është vjedhje. Po vjedhet struktura e FRPD-s në lidhje me përfaqësimin e saj në Partinë Demokratike dhe në këshillin kombëtar. Pasi bëjmë dhe vlejmë shumë më tepër se sa kaq. Me këtë fjalë time sot, do doja që ti drejtohesh edhe bashkëpunëtorëve tanë, që nuk janë sot pranishëm sot. Ata janë minorancë, por ne nuk duhet të harrojmë. Ata janë njerëzit tanë, janë bashkëpunëtorët me cilët kemi kaluar momentet më të vështira. Kështu që mesazhi që do doja të çoja për të sot është i tillë. Nuk ka një parti demokratike të Bashës dhe nuk ka një parti demokratike të Berishës. Por një parti demokratike që po reformohet dhe ajo është Partia Demokratike e Republikës së Shqipërisë. Nuk ka një PD të Shehajt apo një PD të Kadijut, por një parti demokratike si ajo, por një të vetme dhe ajo është Partia Demokratike e Republikës së Shqipërisë. Nuk ka një PD të rinjve dhe as një PD të vjetërve, por një PD dhe ajo është PD-ja e Republikës së Shqipërisë. Nuk ka një parti demokratike të veriorve dhe nuk ka një parti demokratike të jugorve, por një parti demokratike dhe ajo është Partia Demokratike e Republikës së Shqipërisë. Është ai besimi i thellë që duhet na bashkojë tek vlerat konservatore, ato tre vlera kryesore: patriotizmi, familja dhe besimi në Zot. Ti përsërisim dhe njerës se janë shumë të rëndësishme. Patriotizmi, familja dhe besimin Zot, janë këto vlera që na bashkojnë, këto na bëjnë të jemi një, përfaqësuesit e popullit opozitar shqiptar, të gjithë ti përkulemi flamurit shqiptar dhe Zotit. Së fundmi, kam një apel për shpresën. Kam një apel për shpresën atij të riut, që studion plot sakrifica, por është i pasigurt për të ardhmen e ti, ndodh me të gjithë ne. Kam një apel për shpresën asaj të reje që punon nga mëngjesi deri në darkë, por ndihet e nënvlerësuar. Kam një apel për shpresën e atij prindi që çohet mëngjes në 5 mëngjesit, punon gjithë ditën për të paguar shkollimin e fëmijëve të tij, por sheh se ka të mundur ti përballoj shpenzimet. Kam një apel për shpresën atij supermasi që punon gjithë ditën, paguan taksat dhe trajtohet si një lop që duhet mbjellur nga taksapagues, nga taksidarët shqiptarë. Kam një apel për shpresën e mësuesve, mjekve, ushtarve, profesionistëve të lirë, gjykatësit, prokurorët e ndershëm, edhe pse mund të jenë pak këta të fundit. Kam një apel për shpresën e çdo vajze dhe gruaje në Shqipëri që dhunohet dhe nuk gjen mbështetje në shoqërinë shqiptare. Kam një apel për shpresën për çdo familje që u dëmtua shtëpia nga tërmeti, në Durrës, Krujë, Fushë-Krujë, në të gjitha zonat e Shqipërisë.
dhe janë akoma në mes të katër rrugëve. Shpresa përpara padrejtësisë, shpresa përpara korrupsionit, shpresa përpara varfërisë, shpresa, energjia që çliron shpresa. Ky është për qëllimi për cilin jemi mbledhur sot. Ti rikthejmë shpresën shqiptarëve. Kjo është rruga. Fillimisht duke i rikthyer shpresën Partisë Demokratike, duke reformuar siç po votojmë gjithë sot me majorancë të pasur, por edhe më pas duke i rikthyer shpresën në gjithë Republikën e Shqipërisë. Zoti bekoft qytetarët opozitar, Zoti bekoft Republikën e Shqipërisë.